Të ndëruar shikues, për shëndetje në minutat në vazhdim ju sjellim ngjarjet kryesore nga vendi dhe bota. Gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar masën e paraburgimit prej një muaji kundër 31 të pandehurve të arrestuar në rastin subvencionet. Ata janë arrestuar gjatë aksionit të policisë të premten që me urdhër të prokurorisë është kryer në Pej, Istog, Ferizaj, Lipjan, Prishtinë, Klokot, Vushtre dhe Podujev. Si pas prokuroris, 12 nga 31 të arrestuarit janë zyrtar me pozitat ndryshme nga komunat dhe zyrat rajonale të agjensis zhvillimore të bujqësis. Personat e ndaluar dyshohen për veprat penale marje rushvetit, keq përdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar, dhënje të rushvetit, mashtrim me subvencione dhe falsifikim të dokumenteve. Kryeministri Albin Kurti ka folur sërish kundër themelimit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Sërbe, duke thënë se gjykata kushtetuese ka konstatuar se ai është në kundërshtim me 23 nene të kushtetutës. Një krijesë e tillë e kemi edhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, quhet Republika Sërbe, është ndërtuar në Dejton dhe i shërben Beogradit e jo Sërbëve. Pra, Beogradi e do një krijesë të njëjtë edhe në Kosovë, tha Kurti në një intervistë për gazetën e Malit të Zi, Pobjeda. Ai ka thënë se Serbia është e njëjtë si Rusia dhe krijon politike armiqësore me fqinjet. Njohësit e rrethanave politike në vend konsiderojnë se kohët e fundit është rritur për presionin mbi qeverinë e Kosovës për të themeluar Asociacionin e Komunave me Shumicë Sërbe. Si pas tyre, ekzekutivi duhet të tregohet syqel për balë kësaj qështje. Asociacioni duhet një farë mënyre të riformulohet pak më ndryshe politikisht, po thëmë sa ajo është marrëveshje që është ndërkombëtare, kemi marrë obligim ne si shtet me e zbatu, por ne duhet të jemi më të zhdërvjellë në këtë qështje dhe të themi, shikoni, mund të bëjmë statutin e asociacionit, apo implementimi i tij mund të hynë në fuqi vetëm kur të na njeh Serbia dhe ne në një farë mënyre po e pranojmë domethënë asociacionin po në forma tjera. Mandej duhet të jemi pak më diplomat në këtë çështje që ta shkarkojmë presionin nga ne dhe ta hudhim te pala tjetër. Asociacioni i komunave me shumicë sërbe unë mendoj personalisht duhet të themelohet në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese dhe nuk duhet të lejohet të tekalohen kompetenca apo autorizimet që ja lejon kushtetuta e vendit. Bashkësia ndërkombëtare, Bashkimi Evropian, ku është edhe Slovenia, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në marrëveshjen e 2015-s për asociacionin e pajtu, që çfarëdo vendim i ri apo dokument i ri që do të vijë në kuadër të dialogut për asociacionin duhet të vlerësohet nga ana gjykatës kushtetuese. Për këtë po pajtu dhe Serbia. Kështu që edhe Bashkësia Ndërkombëtare, edhe Serbia e kanë parasysh që çfarëdo dokumenti që vijë si rezultat i marrëveshjes për asociacionin duhet të kalojë ka gjykata kushtetuese. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Minxhozi, thot se dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë kërkon zgjidhje nga të dyja palët. Sipas tij, shtetet fshinje duhet që të inkurajojnë zgjidhje të qëndrueshme ndërmjet dy shteteve. Ai tha po ashtu se Shqipëria do të vazhdojë të lobojë në Bashkimin Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën. Unë mendoj që secili shtet duhet të ketë politikën e vet, qasjen e fqinjet dhe ne inkurajojmë që dialogu midis Kosovës dhe Serbisë duhet jetë një temë në vazhdimësi dhe që kërkon një zgjidhje nga dy palët. Në vazhdimësi që qeveria shqiptare në përmjet institucionet ndryshme, kryeministrit, ministrit të jashtëm, ka bërë apel vendeve të Bashkimit Evropian për të liberalizuar vizat me Kosovën, që edhe Kosova të jetë pjesë e kësaj pjesë të Ballkanit perëndimor, e cila i ka përfituar këto. Dhe unë besoj që ky presion i Shqipërisë ndaj institucione relevante evropiane do tjetë në rritje. E kryetari i bordit të autoritetit regulativ të komunikimeve elektronike dhe postare, Nazim Rahimi, thotë se është shtuar numri i ankesave për vendosje të antenave dhe operimeve të pa autorizuara nga operatorët e telefonisë mobile në veri dhe në disa pjesë të tjera të Kosovës. Filmoj me bindjet plotëse në territorin e Republikës Kosovës nuk kemi operime ilegale të operatorëve mobil. Që nga marrëveshja e Bruxelles në vitin 2015, do thonë që janë eliminuar dy operatorë tjerë, Telenor dhe VIP, është dhe me marrëveshje të Bruxellit është autorizuar me autorizim të kufizuar ose licencë të kufizuar MTS, nuk ka asnjë operator tjetër që funksionon në Republikën Kosovës. Këtë mund të ja them me përgjegjësi të plotë. Dhe ne disa shqetësime kemi pranuar këto ditë dhe
kemi ngrit një sit i cili shumë shpejt dhe të bëj verifikimin në tërë teritorin e Republikës Kosovës për fshi këtu edhe matje që do të realizohen në verin e Kosovës. Ka pas informata ngritje shqecime se ështuar numri i antenave apo në gjashëm ose ka operimet të pautorizuar e kështu më radhë që ne do t'i verifikojmë dhe dalim me qëndrim të amas zyrtar pas matjeve dhe verifikime që do t'i bëjmë gjatë javës sashme. Vazhdojmë me informacione të tjera, çështja e financimit të partive politike në Kosovë është e rregulluar me ligj të veçantë. Megjithatë, Joralher ka pasur kritika për mungesë të transparencës sa i përket financave të partive. Besnik Tahiri nga AK dhe Adnan Rustemi nga Vetvendosje thonë se është tepër më rëndësi që partitë politike të deklarojnë të hyrat e tyre. Tepër është më rëndësi të më thonë që financat e partive politike të bënë transparent. Aleanca për Armin e Kosovës në vitin e kalum ka qenë partia më transparente me menaxhimin më të mirë në raport të auditimit dhe transparenca në financim partive është transparent e vetë funksionimit politikës Kosovë. Përveç që raportimit dhe auditimit është shumë rëndësi që të shmangim këtë informalitetin e financimit të subjekte politike, të rrisim transparencën gjithsesi, por edhe të garantojmë që subjekte politike financojnë nga burimet sakta, të qarta, të ligjshme, sikurse që edhe raportojnë në KQZ dhe ju auditojnë raportet. Komuniteti i biznesit i kërkon qeverisë mbështetje të madhe për sektorin privat. Ata duan strategji konkrete për këtë sektor dhe ndryshim të ligjit për TVSH-n. Ajo duhet që të fokusohet drejt për drejtë në zhvillim të sektorit privat, ta shikon sektorin privat si partner dhe në këtë partneritet të krijon strategji afat shkurt dhe afat mesëm, për të kalimin e krizës së përbashkët duke stimuluar prodhimin, duke stimuluar punësimin, duke stimuluar eksportin, e cila është një nga shtyllat kryesore të zhvillimit të një shteti, sepse ne varen rreth 90% nga importet. Ne nuk presim që qeveria të bëj mbështetje materiale ndaj bizneseve mirë, po qeveria duhet të ndryshoj politikën tatimore rrënsisht, duhet të ndryshoj politikën dhe ligjin e TVSH-s, që TVSH-ja të paguhet nga produsit kosovar pasi të shitën artikujt, e jo të paguhet TVSH-ja 30 ditë pasi të fakturohet malli i cili shitet kompanive të mëdhaja. Malli i shitur në dërmjet kompanive duhet jetë pa TVSH dhe duhet jetë në përputhje të drejt për drejt me ligjet cilat janë në fuqi në Bashkimin Evropian. Ne nuk mund të jemi më të mençur se ata, mirë po ne duhet të tentojmë të bëhemi si ata dhe të mundësojmë zhvillimin ekonomik të vendit dhe të mundësojmë zhvillimin e prodhimtarisë në vend të cila do të mundësojnë edhe punësimet e reja. Kryetari i Shoqatës së Naftotarëve, Fadel Berjani, thot se çmimi i naftës në Kosovë ka filluar të bjerë. Sipas tij, zbritje më e madhe e çmimeve pritet gjatë muajit janar. Sa i përket çmimit të naftës, mund ta bëjmë një lajm se ka një zbritje të lehtë. Sipas organizatës prodhuese OPEC u paramendu që deri në janar nuk do të ketë zbritje çmimit, po çmimi veç ka një rëmje të lehtë. Po ngritje çmimi naftës sot ka një rëmje të lehtë. Kjo është një gëzim, një lajm i mirë për Republikën e Kosovës, por qytetarët e Republikës tonë gjithsesi ashtu edhe kështu janë shërbyer me çmime më të lira në region, më të lirë se Maqedonia, më të lirë se Serbia, Malizi, Bosna. Maqedonia dihet se ka akcizën më të ulë, Shqipëria është më e shtrejtë se ne për 35%. Policia e Kosovës njoftoi se gjatë një kontrolli në pikën kufitare në Vërmic ka konfiskuar 1 kg drogë të llojit marihuan. Droga ishte fshehur në pjesën e motorit të automjetit që drejtohej nga një shtetas kosovar me banim në Prishtinë. Me vendim të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje. E shërbimi spitalor, klinik dhe universitari i Kosovës kanë njoftuar se nga raportimet e klinikave COVID-19 në ÇKUK, por edhe në spitalet e përgjithshme, rezulton se 11 pacientë konfirmuar me COVID-19 janë në trajtim mjekësor. Sipas njoftimit, 23 pacientë të tjerë po trajtohen si post-COVID. Me oksigjenoterapi janë 6 pacientë, në mjekim intensiv të klinikës infektive ka 1 pacient me mask oksigjeni, thuhet në këtë
Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion të lajmeve, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për vëmendje. Çdo të mirë.